me busjeshin e pafajshme dhe syt plot shpres, qëndronë mbërthyer në shtrat që prej ditës që ka lindur. Me vogëlushen e Lona Çollaku, jeta është treguar e pa drejt, pasi disa sëmundje kanë pushtuar trupin e saj të imët. Jeton në një lagje periferike të kryeqytetit me të ëmën, e cila ka sakrifikuar gjithçka për të përmirësuar gjendjen e saj shëndetësore. Quhem Elona. Sa vjeç je, Elona? 6. Këmbët nuk me dhe me po përveç baku. Se këtu, unë e kam gatë në ndjezja. Ajo nuk e që. Nuk vjen asë një gjë që nga mezi i poshë. Kjo është me spina bifida, hidrocefalit. Vogëlushja duhet të kryej disa ndërhyrje kirurgjikale në Turqi, sepse kjo është shpresa e vetme për të çuar në këmbë. Nëna e 6-vjeçares, Ermira, tregon se nuk kanë mundësi ekonomike për të përballuar kostot e trajtimit. Unë vetëm 300.000 lekë marr të çuk, s'kam të ardhur aty. Burrin e kam pa punë, bledh kanaçka, shtëpi nuk u kam. Nuk kanë dhënë shpresa që do. Po, vetëm në Turqi më japin garanci për vajzën. Sa mund të shkojë gjithë kosta e operacionit? Po të gjitha. Vetëm një 30.000 euro. Ëndra më e madhe e Lonës është që të ecë dhe të jetë si bashkëmoshatarët e saj. Me zërin që i dridhet dhe me lotë ndër sy, nëna i bën thirrje shqiptarëve që të ndihmojnë sado pak në trajtimin e vogëlushes. Thjesht të më ndihmojnë për vajzën. Operacione, sa të kenë musilit më ndimojnë. Ta sho dhe unë të ecë, ajo si sho që të sa. Të verë në shkollë në kopësht, po jo, s'ka mundësi. Cila është Andreja për me mëndë? Qytetë, me qytetë, se në sho që time ecën, unë të them këshumë, qytetë ajo, unë mos ecën.